Mirëse vini në kanalin tuaj Matematika Shqip. Tema për këtë video është teorema e Pitagorës. Çka na hyn në përdorim këtë teorem dhe ku e përdorim do të shohim në vijim. Po shohim të vizatuar një trekëndësh me dimensione të ndryshme të brinjëve dhe mbi secilën brinjë po shohim të ndërtuar nga një katror të ndarë në katrora të vegjël. Atëherë, kemi një katror me dimensione më të mëdha se sa të dy katroret e vegjël. Ku katrori këtu, i cili është i ndërtuar mbi brinjën e trekëndshit më të gjatë, është katrori i cili ndërtohet mbi hipotenuzë. Pra, brinja më e gjatë e trekëndshit është hipotenuza. Po shohim edhe me vlerë 5, me që katetet kemi me vlera 3 dhe 4. Atëherë, si ta gjejmë këtë shumën e katrorëve të vegjël për brenda të ndërtuar mbi hipotenuzë, ne shfrytëzojmë teoremën e Pitagorës, e cila na thotë se shuma e këtyre katrorëve të vegjël të ndërtuar mbi hipotenuzë është e barabartë me shumën e katrorëve të vegjël të cilët janë të ndërtuar mbi katete. Pra, kur mbledhëm këta katrorat e vegjël që ndërtuar mbi katetën A plus shuma katrorëve të vegjël që është ndërtuar mbi katetën B, atëherë na rezulton të kemi numrin e katrorëve të vegjël të ndërtuar mbi hipotenuzë. Prandaj, rrjedhimisht, po themi se nëse njohem shumën e katrorëve të ndërtuar mbi hipotenuzë dhe njohem shumën e katrorëve të vegjël të ndërtuar mbi katetën A, për të njësuar shumën e katrorëve të vegjël të ndërtuar mbi katetën B, thjesht ja zbresim pra vlerës së numrit të katrorëve të vegjël të ndërtuar mbi hipotenuzë minus shuma e katrorëve të vegjël të ndërtuar mbi katetën A dhe rrjedhimisht kemi formulën ben katror barabart me cin katror minus an katror. Pse kemi cin katror, an katror, ben katror? Është fare thjesht me që suprina e sipërfaqes së katrorit është an katror në rastin e katetës A me që katrori ka gjatësi dhe gjerësi të barabartë. Pra thjesht A herë A kemi A në katror. Pra për të njësuar suprinën e këtij katrorit këtu kemi A herë A që është e barabartë me A në katror, çka rrjedhimisht suprina e sipërfaqes së këtij katrorit është A në katror, e njëjta vilen edhe për suprinën e sipërfaqes për katetën B, gjithashtu edhe për suprinën e sipërfaqes për hipotenuzë. Tani po shohim në vijim tre trekëndshat të dhënë ku kërkohet të gjendet në rastin e parë kërkohet të njësohet kateta A, pra numri i katrorëve të vegjël të ndërtuar mbi katetën A, kurse në rastin e dytë kemi njësimin e katrorëve të ndërtuar mbi katetën B, kurse rasti i tretë kemi gjetjen e shumës së katrorëve të vegjël të ndërtuar mbi hipotenuzë. Prandaj njësoj. Atëherë, kur kërkohet të gjendet kateta A, thamë se A në katror është e barabartë me vlerën e shumës së katrorëve të vegjël të ndërtuar mbi hipotenuzë, pra kemi cin katror, minus vlera e katrorëve të vegjël të ndërtuar mbi katetën B. Pra kemi cin katror, minus ben katror. Fare e thjesht. Pra ndaj rrjedhimisht A në katror kemi. Cin katror kemi me vlerën 9, pra 9 në katror, minus kemi 4 në katror. Me që vlera B ka vlerën 4, prandaj
A'nın 4 or është barabart 81 minus 16. Rrjedhimisht kemi on 4 orë barabart me vlerën 65. Këtu kemi shumëzojmë me një rrën 4 orë dhe vetëm vlera e A's me qanë 4 orë, ku shumëzojt me rrën 4 orë, atër thjeshtohet 4 orë me rrënjën, kemi rrënën 4 orë e vlerës 65, ku rrjedhimisht shohim se vetëm vlera A's, nëse njësojmë rrënën 4 orë të numri 65, atëre kemi vlera e katetit A, këtë rast është 8.1. Atëherë kalojmë në kërkesën e dytë, ku kërkohet të gjendet vlera e shumës së katrorëve të vegjël të ndërtuar mbi katetën B. Prandaj, shohem. Pra, kërkohet të gjendet B katror kur njohim vlerën e katrorëve të ndërtuar mbi hipotenuzë dhe mbi katetën A. Pra, sin katror minus A në katror. Pra, si e shumë së katrorve të vegjel që ndërtojnë mbi hipotenuzë, ja zbresim shumë në katrorve të vegjel që ndërtojnë mbi katetën A për të gjetur shumë në katrorve të vegjel të ndërtuar mbi katetën B dhe rrëdhemisht kemi ben katror 17 në katror minus 7 në katror, ku ben katror është e barabartë. Nëse ngritet 17 në katror, kemi vlerën 289 minus 29, kur 7 në katror ngritet, rrjedhimisht kemi vetëm ben katror që është e barabart me vlerën 240. Shumëzoj me një rrën katrore dhe vetëm beja është e barabart me rrën katrore e vlerës 240, që është e barabart me 15.5. Atëherë, po shohim të rezultuar edhe vlerën për katetën B. Kalojmë në hapin e radhës ku kërkohet të gjendet shuma e katrorëve të ndërtuar mbi hipotenuzë, prandaj shfrytëzojmë formulën sin katror, që është e barabartë me an katror plus ben katror. Dhe fare thjesht vetëm C-ja është e barabart me vlera as, shohim të jetë 4, 4 në katror, pra plus B-ja në katror që ka vlerën 3 në katror, dhe rrjedhimisht C në katror është e barabart me 16 plus 9, ku vetëm C në katror ka vlerën 25. Pra, kur C-ja është në katror, automatikisht vlera 25 është numri i katrorave të vegjël që janë të ndërtuar mbi hipotenuzën C. Mirë po, nëse dëshirojmë vetëm dimensionet e brinjës C, në këtë rast e gjejmë, atë shumëzojmë me rrën katrore, ku vetëm C-ja ka vlerën rrëna katrore e vlerës 25, ku rrjedhimisht C-ja ka vlerën 5. Pra, dimensioni hipotenuzës në këtë rast është me vlerën 5, që është sa numri katrorëve të vegjël të ndërtuar mbi hipotenuzë, kemi vlerën 25. Pra, dhe këtu vlera 240 kemi si vlerë të numrit të katrorëve të vegjël të ndërtuar mbi katetën B. Gjithashtu kemi vlerën 65 për numër të katrorëve të vegjël të ndërtuar mbi katetën A. Duke uruar që isha e qartë sa i përket sqarimit të teoremës së Pitagorës, unë ju uroj një ditë të këndshme, mirëpres komentet e juaja, ju falenderoj për kohën. Dhe nëse ju pëlqen videot tona, mos harroni bëni like, share dhe subscribe kanalin. Çdo të mirë.